Meta e di mirë që ka shkelur kushtetutën, ka kaluar kompetencat. E ftuar në një studio televizive, deputeti Arudinaj Dari u pyet nëse do të votonte shkarkimin e presidentit Ilir Meta. Ajo u shpreh se në seancën e sejmës nuk do të ketë një mocion për shkarkim, por për debat. Motej Hajdari ka theksuar se edhe grupi parlamentar që ajo drejton ka mundësinë për propozimin e shkarkimit të presidentit, por shton se çështja nuk është kjo. Për Hajdarin, Meta e di se ka shkelur kushtetutën dhe i ka kaluar kompetencat e presidentit. Unë shikoj se presidenti nuk është i fiksuar nga kjo gjë. Madje unë shoh një taktikë politike gati në viktimizim. Dëgjoni, se unë po shkarkohem se po bëj një akt për Shqipërinë e të tjera. Unë mendoj se duhet i ulim këto lloj tonesh dhe të mos bëjmë populizëm. Ne mund të propozojmë dhe vetë shkarkimin e Metës. I kemi 35 deputet. Çështja nuk është do të votojmë apo jo. Ne do ta shohim çështjen hap pas hapi. Unë besoj se edhe vetë Zoti Meta e di se ka shkelur kushtetutën. Ai e di shumë mirë që i ka shkelur kompetencat e tij. Presidenti është në një situatë shumë të vështirë. Unë do të doja që presidenti të kishte pasur më shumë përpjekje, thirrje konkrete për gjykatën kushtetuese, reformën zgjedhore dhe datën, të cilën ka për detyrë ta caktoj, ka thënë Rudina Ajdari.